me përësi diçka. Alban? Tia? Po, po, unë jam. Shumë, je frymëre, a... A shkon fitness diçka, a qa punë a kështu? Po, sigurisht, fitness. A, qdo dit pësoj se, shumë më vlogo ke frymë. Po, qdo dit, qdo dit. Po, ka sa unë dit, se shumë pa m'intereson shumë. E, besoj, pahu koshu me porosit, ha? Qa jeve përvepi? Jeb një kafe të lutëm, një dopjo ekspres, një karige të ulem dhe të pres. Ultje, Mirjam, s'ko ka më në Mirjami. Një mera. Okej, okay, ti e era edhe besoj me në porosit. Një mera edhe ku a jam e utuar. Jo, vala, ti je era, po. Koha sot du t'art, hiq sot du t'art, era na e qelbe kejt restoranin, që di? Si ke zonë të flash ish ashtu? A ka me porosit o vlak jo, a ty si t'ja bëjt ash? Po ti duesh me pa edhe qyri janë sytë more keti ka si zik shu diçka. Ja po mdoke da që shë qonë mëngjes o vlaka. Ti the mirë mëngjes, ti the mirë mëngjes, zemra më dërgoj të përshëndes. Okej, besoj mjafton me një kafe edhe shohim për këtë zonjën mas nej se e merdhen edhe dy sami safir kje. Tung tung. Okay. Edhe ti ju me porosit besoj diçka kapital ti ma së në thuj edhe ti këtu a qamër edhe punë Albani, era, ti, tash, kush me prit me artë, një herë po vitur një në por, kejt stara këtu, a, porosit pak ma shpejt, yeah. Me porosit? Porositi një si shisha kin me drita kale kale Pe shofta me mal mir po vjen te un ka dal ka dole jena shumë Pat morës kjo po shrije ta shisore jena bolja kena dole Me ka zu si kena bore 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 Ndale mo, ndale Bol mo A ki me porosita jo? Po porosita dhe Porositi një qin shisha ke Okej, okay, okej, okay, okej, okay, ndale, ndale Një qin shisha do me thonë, një qin shisha Për me piti qka ma shpejt Një qin shamponja në kërp Vesh që ne ja qili Një qin shamponja Një qin shisha, një qin shamponja Jena regull krejt të... Po Okej, okay, fanderi Okej, okay, një qin shisha, po. Një qin shamponja dhe një kafe dobjo Dhe lutem Ma shpejt Ku ti gjin një qin shisha dhe një qin shamponja? Ku e di unë, ku ti gjesht e qishë, këshirë, diku në frigorifer, a ku e di unë, njeri pret ka të pak... Po s'ka, be vla, s'ka, ku ti gjejnë? Si, s'ka... Shpërqendroj, shpërqendroj. Ti shpërqendroj, ti shpërqendroj, po. Mert një ide. Po? Hajde kësej na mi da volina, pi na mi da volina, fej na mi da volina, na gojna da volina.